Ndërsa të gjithë fshatrat vuajnë shpopullimin dhe janë dorëzuar këtij fati, krejt e kundërta po ndodh me banorët e Vranishtit në bashkinë e Imarës. Emigrantët nga ky fshat, brenda dhe jashtë vendit, kanë vendosur të financojnë vetë, se cili si pas mundësisë të tyre, dhe kanë filluar të riparojnë rrugën prej afro 3 km, që lidh fshatin e tyre me aksin e lumit të Vlorës. Kam mjaftuar një bisedë në fshat dhe më pas thirrje e lëshuar në rrjetet sociale, kam marrë përgjigje nga qindra vranishtiot që nga vendet e Evropës e deri nga Kanadaja e largët. Djemët e Vranishtit janë azgan. Me një thirrje në tavolinë jemi bërë më shumë se 200 djemë në fshati që kanë kontribuar të gjithë. Që në të 4 anët, kudo që janë Greqi, Itali, Gjermani, Amerikë, Kanada, janë bashkangjitur iniciativës që kanë marrë rinia e fshatit. Gjendën në një kohë shumë të shkurtër edhe kanë investuar të gjithë nga të gjitha anët e botës. Sa të rinë ka... Ka aq shumë sa që nuk e pas kemi ditur. Po, ka shumë, nuk e prisim të ishte ky reagim. Shpërthyen, do më thonë, gjera nga 4 anët e botës, investuan, dërguan ato që aq sa mundem edhe kontaktuam një firmë. Na vjen mirë me thonë të drejtën, se është braktisë vëndi fare. Është gjë e mirë, shumë jashtë zakonisht e mirë, bravo që këtyre emigrantëve. Riparimi i rrugës dhe më pas vendosja e ndriçimit shpresohet që jo vetëm të ndaloj shpopullimin, por të rikthej banorët e Vranishtit, dhe pse jo të zhvilloj edhe turizmin në këtë zonë. Dhe kjo është një shpresë e mirë për brezin e Rikvit. Perspektiva është blegtoria, turizmi, shtëpijit e pushimit këtu, sepse këtu e kemi mal, fush, lum, i kemi gjitha resurse natyrore. Dhe ka një kërkesë shumë të madhe nga gjithë bashkëshatarët tanë që të rikthehen në fshat. Të paktën për pushimet, për fundjavën, për të gjitha. Po edhe për turizëm është një resurs shumë i madh Vranishti, sepse ka shumë bukuri natyrore, ka shumë vende të bukura që çdo kush i bëjmë thirrje që të vitë vizitoj. Me rikonstruksionin e rrugës së fshatit, Vranishti afrohet edhe më shumë me bregdetin e Imarës, pasi rruga përshkohet në vetëm 20 deri në 25 minuta.